Vion operacioni policor I koduar perimetri. Goditet një tjetër rast I veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndim shtetasve tuaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit. Transportonin 4 emigrantë të paligjshëm, arrestohet në flagrant një shtetas dhe shpallet në kërkim një tjetër. Strukturat për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë, në bashkëpunim me policinë kufitare, shërbimet e sektorit të policisë rrugore dhe komisariatin e policisë Devoll, në vijim të operacionit policor perimetri, goditën një tjetër rast të veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit me qëllim dërgimin drejt vendeve të bejsë. Si rezultatit të cilit u bë kapja dhe arrestimi flagrant I shtetasit GZ 27 vjeç, banues në fshatin Hajmel, vau I Dejes, si dhe u shpall në kërkim shtetasi GSH, banues në Fusharës. Shtetasit e mësipërm janë konstatuar në aksin rrugor Korçë Devoll, në afërsi të fshatit Cangonjë, duke transportuar me mitin tip Volkswagen, të cilin e drejtonte shtetasi GSH. 4 emigrantë të paligjshëm, të cilëve kundrejt shpërblimit prej 200 euro, ju kishin premtuar kalimin drejt vendeve të bejsë. Materialet I kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë, për vepër penale, ndihma për kalim të paligjshëm të kufive kryer në bashkëpunim.